Ky është Zylyfqar Aliu, 67 vjeç. Jetoni vetëm në një barake në Tufin. Para 4 vitesh një problem në gishtat e këmbës e detyruan atë t'i nënshtrohej një ndërhyrje kirurgjikale, që atëherë ai e humbi njërën këmbë. Prej kohësh kur bashkëshortja i ndëroi jetë, Zylyfqari ka mbetur i vetëm 7 vitet e fundit dhe nuk mundet që të përballoj vështërsit. Nuk di. Para sa kohësh? Po bën 7 vjet. Gruaja më a ishte krahu im, më prej o krahun, s'kam. Nga shteti nuk merr asnjë ndihmë financiare dhe as skemp si i gjymtuar. As ndihmë, as gjë. S'më japin. Po pse nuk të japin? Pse nuk më japin se aty ku bëra pyrim së më dhanë të top letër të mirë, ja, bajta unë aty, sa do pagosh, ku kam më top, ku kam lekun, s'kam lekun, e mbeta shu. Mbështetet vetëm të kibiri. Më mbam në nëse, djale, kam djale në nëse. Kujdese në tonë dhe njërë? Ha, dhe, që të bëjmë? Prapë beri që asë në nëse. Ja e më danë, ba e më. Kërkon të paktën një karrocë invalidi, pasi prej moshës nuk mundet të ecë me paterica. Gjerë ditën, ja, me të televizorin kaloj kohën, s'ka ku shkoj, karrocë nuk kam. Ja, me paterica, me zi, për libiz, më thejmë kam atë tjetër, nuk kam karrocë, me zi dali ashtë me ndërë. Shtezi, po më ndimoj mirë, së me ndimoj, ndorë jashtë, që të bëjë.